يا أمي ما شكل السماء وما الضياء وما القمر Sepse si që di, me dukata muslimanit është dukata ndaj Allahut Azza wa Jall, e dukata që duhet ketë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e dukata që duhet ketë për njerëzit e tjerë. Edhe ndër njerëzit cilët kanë më tepër hak, më tepër drejt, tek njeriu janë prindrit. Njerëzit cilët kanë më tepër drejt, ke njeriu, më tepër hak, ke njeriu, janë prindrit e atij njeriu. Janë prindrit e atij njeriu. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall po thot: "U'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a." Adhurojeni Allahun, mos i bani shok Allahut, wa bil walidaini ihsana. Edhe me prindërit sillni mirë. Menjëherë pra, Allahu Azza wa Jall mbas hakut vet, urdhrit për adhurimin e tij, vendosi bindjen, mirësjelljen ndaj prindërve. Andaj Imam Buhariu rahimullah thot bab qaulullah ta'ala wa wassayna al-insana bi walidayhi husna. Tema thot fjala Allahu Azza wa Jall edhe porositëm apo e urdhërum njeriu që të sillet mirë me prindër. Do të shohim këtë ajet kuranor. Do të shohim këtë ajet kuranor. Do të vëmë se Allahu Azza wa Jall thot edhe me prindërit silluni mirë. Mirë thot. Silluni mirë, fjale përgjithshme. Qa të regon? Sjellja e mirë me prindërit duhet jetë në gjdo ko. Gjdo ko. Në gjdo vend, edhe për gjdo qështi. Edhe për gjdo gjendje tyre, qofshin musliman, apo jo, qofshin mosht vjetër, dobët pa fuqishëm, apo taft për qështjet e tyre. Apo taft për qështjet dhe dobit e tyre. Për ne Allah Azza wa Jall sjell të fjalë përgjithshme për të na treguar neve që sjellja e mirë me prindërit nuk është vetëm një çështje për çështjeve të tjera, as në një kohë dhe jo në kohët e tjera, dhe as në një vend dhe jo në vendet e tjera. Por është e përgjithshme, duke përfshi çdo kohë, çdo vend, çdo gjendje, çdo rast. Ose sjell Imam Buhariu rahimullah hadithin e parë, u thotë normalisht Imam Buhariu rahimullah sjell hadithet me zinxhir, me përcjellje, zinxhirin e përcjelljes së hadithit. Po ne për shkurtim kohë kalojmë direkt nga sahabi që e ka përcjell tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe si hadithi i parë është hadithi që transmetohet nga Ibn Mesudi. Thot Abu Amr al-Shaybani thot se më ka treguar mua edhe këtë përkthimi do kufizohemi vetëm tek ndoshta, po të lexojmë arabisht, ndoshta do të lexojmë vetëm fjalën e pejgamberit alayhis salam. Kjo e gjitha për shkurtim kohë, inshallah. Thotë se më ka treguar mua i Zoti kësaj shtëpie, dhe bëri me dorë nga shtëpia Abdullah ibn Mesudit. Pra, Abu Amr al-Shaybani ishin me disa njerëz. Dhe i thotë atyre se më ka treguar mua i Zoti kësaj shtëpie, dhe bani me shenjë nga dora me nga shenjë nga shtëpia e Abdullah ibn Mesudit. I cili më ka thënë se e kam pyetur pejgamberin alayhis salam, ayu al-amali ahabbu ila Allah azza wa jall. Cila është puna më e dashur tek Allahu azza wa jall? Abdullah ibn Mas'ud e pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se cila është puna më e dashur tek Allahu azza wa jall. Dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha. Namazi në kohën e tij. Kull të thumë me ej, i thash, do t'i bënë Mesudi pra. Po pasaj, kush vjen, pasaj pune, tal, thumë me birru l'walidejn, i përgjigjet pra pejgamberi a.s. duke i thënë, mirësjellja me prindër, birru l'walidejn. Kull të thumë me ej, pra i bënë Mesudi e pytë, po pasaj kush, edhe pra pejgamberi sallallahu a.s. i thotë, thumë me l'gjihadu fi sabilillah. Thumma al-jihadu fi sabilillah, pastaj thot pejgamberi alayhis salam, lufta në rrugë të Allahut. Thot dhe më tregoi mua për to. Edhe thot Ibn Mas'udi, në qoftë se unë do t'i kërkoja më tepër pejgamberit alayhis salam, pra të më tregonte më tepër
kush vjen pasaj prej punëve të mira, pejgamberi alayhis salam do të më tregonte mu edhe punët e tjera të mira që vin prap pas tyre. Këta ditë shohim pyetjen e Ibn Mesudit i thotë se cila është puna më e dashur tek Allahu azza wa jall. Çfarë kuptojmë nga kjo? Te kjo pyetje e Ibn Mesudit kuptojmë se cilësit, për cilësive të Allahut është dhe dashuria. Pra Allahu do. Juhibbuhum o juhibbune. Si sot Allah në Kur'an, i do ata dhe ata e duan Allah. Pra për cilësive të Allahut azza wa jall është që do. Andaj Ibn Mesudi i thot, cila është puna më dashur të kallahu. Dhe pejgamberi a.s. e fillon me namazin, që është hak për hakut të Allahut. Azza wa jall, shtyllë për shtyllave të islamit, që është ja parë me cilën do të pyetet robi, ditë në gjykimit, që është ja parë për cilën do të pyetet robi, ditë në gjykimit, si e ka falë namazin. Rëndësia namazit, pozita namazin islam, para shumë është njohë me të kënë. Në përmjet e jetjeve kuranore, në përmjet haditeve, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pyet, po pastaj, thot Ibn Mesudi. Kjo pyetje Ibn Mesudi që nga tregon, po pastaj. Po pastaj. Tregon e para dëshirën e madhe të sahabëve për të marrë diturinë. Po pastaj pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Dhe se imani është me dek. Pra imani është me dek. Nuk është një vetme. Por se cila punë, se cili urdhër, se cila ndales të rëgron lartësin e imanit në basë të urdhër, në basë saj ndalese. Pra, se imani nuk është diçka e vetme, por se sot pejgamberi alayhis salam, është bibu e situ në shumë, është gjëgjë dhe ca dek. Më lartë atë të fjala la ilaha illallah, më ulta, largimi pendjesës nga rruga, dhe pasaj thot, dhe trupi është deg e degve të imanit. Pra që imani nda, nuk është diçka e vetme. Diçka e vetme, pra por se nda në varsi të punëve. Gjendja ti ndryshon në varsi të punëve. Dhe se punët nuk janë të gjitha njësoj. Dikush, adhurimet nuk janë të gjitha njësoj. Dikush është më i madh se tjetri, e dikush më i vogël se tjetri. Ashtu si që janë pra dhe ndalesat. I thot, birru l'alidin, përgjigjën e dytë i thot, mirësjellja ndaj prindrit. Mirësjellja ndaj prindrit. Që të rëdojnë, që muslimani, minjën mës haku të allatë e zëgjel, duhet të jetë kujdes edhe tek haku i prindrëve. Si që ka detyrim ndaj kryu si ti, ka dhe detyrim ndaj atyre që janë banë sebeb. Dhe atyre që Allah azza wa jall i bani sebeb, që ai të vinë të tjetë. Dhe që diqë ma është, po të shofim për shëmë, një muslima, që se Allah azza wa jall, nuk kam përshëllim të nëjë person sartumë, se nuk ja di gjendje, i ka dhanë Allah azza wa jall që të ketë dyqan, për shëmë. Të ketë dyqan. Do të avem mërej për shumë ka për musliman dhe temi që kushin e kush dele pret me mirësili. Po, urdhëroni, qardoni, po, kura je pyet urdhëroni të, kura je largohet falim dhe, një pafshim, sjelin e dukatën më të mirë. Kjo për qarë, që e i të vi prap, e interes dë njaj. Që e i të vi prap, ta ketë lënë, ta thithi dhe të përfitoj diçka që Allah zë gjelë ka bëha Allah për cej bote. Ndërkohë, po ta shohim krahun tjetër në shtëpi, kjo dukat e ti ndryshon. Prindërit i drejtohet me fjalë. Aspar për shtatshme, tashpra, ndoshta tashpra. Aspar për shtatshme pra. Duhet ta thrasi 2-3 herë që ty t'i kthej përgjigje. Edhe po i kthej përgjigjen, përgjigje dhe jetë. Ha, qa do, lëndër hap. Jok ne, e jo ne. Edhe në qëse i kërkon diçka, nuk ja ban moment, por se duhet t'ja kërkoj disa herë. Ndërkohë që me klientin të ndyqan, sillet e respektueshëm, duke përpjekur t'i tregoj, t'i hyjë në zemër atij. Duke përpjekur që t'i hyjë në zemër atij,
edhe të përfitoj prej klientit, prej klientelës pra. Ndërkohë që muslimani duhet jetë pra, ndërkohë që njeriu i cili ka më tepër hak tek njeriu tjetër është prindi. Njeriu i cili ka më tepër hak tek prind tek njeriu tjetër pra është prindi. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur radhiti punët në këtë mënyrë nuk i radhiti nga pakujdesia apo çka i erdhi në mend. Por për të na treguar që na tregon edhe rëndësinë në radhitin e punëve, në këtë mënyrë na tregon edhe rëndësinë e çështjes. Në radhitin e punëve, në këtë mënyrë na tregon edhe për rëndësinë e çështjes. Pastaj thotë, kur pyet për punën e tretë, se kush është më mirë, thotë luftën rrugë të Allahut azza wa jall. Farti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmendi fillimisht mirësjelljen e prindit para luftës në rrugën e Allahut azza wa jall, dhe ky është një adhurim shumë i madh, tregon që marrja e lejes prindërve për të shkuar në luftë rrugën e Allahut është kusht. Shkurja në luftë Allahut azza wa jall nuk bëhet pa lejen e prindërve. Edhe mirësjellja e prindërve është më e madhe se lufta në rrugë Allahut azza wa jall. Edhe kjo do të sqarohet edhe nga hadithet që do vinë rreth kësaj teme të posaçme. Pastaj thotë Ibn Mesudi, dhe në qoftë se unë do t'i kërkoja më tepër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, më tregonte ta pyesja pra, po pastaj kush, dhe pejgamberi alaihi wasallam më përgjigjej, edhe do t'i kërkoja pra, atëherë pejgamberi alaihi wasallam prap do të përgjigjej mua dhe do të më tregonte mua. Po pse ndaloi Ibn Mesudi? Se mjaftoi vetëm me këto treja. Kjo të nxjerrën pa mëshirën dhe fikun dhe dijen që kishin sahabët. Nxjerr pa mëshirën që mos e rëndonte pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me pyetje të shumta vazhdueshme. Ute ditë që i vishin njerëz dhe vazhdimisht e kuçin pejgamberin alajhi wasallam. Edhe kjo është pra një lloj morali dhe edukate që muslimani duhet të përfitojë. Për shembull, kam vënë re atje kur isha që kishën zanës që shifshin djetarin gjami, pejgamberit a.s. Në një moment që ishe duke baj adhurim, ishe vequ me Allah në zëgjel, kishe marë kuran dhe ledzonte. Edhe ku një për një zënëzve i shkronë të për të apyta, i e këthejnë të mrapë, që i thoshte, pritë sa të marajë. Pra se da i ka kohën e vetë, do dhe i përkushtimin e vetë t'i baj Allah të zëgjel, do dhe i, pra që të rëgjën që marë e dituris, ka dhe ajo dukatën e vetë. Pra, çdo gjë ka dukatën e saj, dhe marrja e diturisë ka dukatën e saj. Nuk është vetëm me dukata ndaj atij që e jep, edhe në marrjen e saj. Selam, por edhe në marrjen e saj, pra, ka rëndësi. Ose vazhdon Imam Buhariu rahimullahu me hadithe të tjera rreth kësaj teme, ku thotë që hadithin që përcjell nga Abdullah ibn Umar, thotë: "Rida Rabb fi rida al-walid, wa sakhatu ar-Rabb fi sakhati al-walid." Abdullah ibn Mesudi na përcjell një hadith nga pejgamberi alayhis salam, i cili thotë: "Kënaqësia e Allahut është kënaqësia e prindit, është me kënaqësinë e prindit. Dhe zemërimi i Allahut është me zemërimin e prindit." Të fjalë të hadith Ibn Umri blodhi ndërmjet dy kënaqësive. Kënaqësinë e Allahut që shëndron të kënaqësia e prindit, edhe zemërimin e Allahut që është me zemërimin e prindit. Pra në momenti që ti vepron dhe sillesh mirë, edhe sillesh me prindin në atë mënyrë që e kënaq atë, dije se ke fituar dhe kënaqësinë e Krijuesit. Dhe në momentin që muslimani sillet apo vepron me prindin në një mënyrë që e zemëron atë, prindin pra, ta di se ka marrë përsipër, ka marrë me vetë edhe zemërimin e Krijuesit. Pra kënaqësia e Allahut azza wa jalla është lidhur me kënaqësinë e prindit. Edhe zemërimi i Allahut azza wa jall aqi lidh me zemërimin e prindit. Elusim Allahun azza wa jall pra që të na i falë gjunahet tona, na i pranoj adhurimet tona. Bijamaliha tatahaddathun wa la ara minha athara.